Pra ishin rezultatet e fundit të zgjedhjeve që shpërthyen edhe krizën në Partinë Laboriste, apo jo? Padyshim, askush nuk mendonte se pas 2 vitesh të një qeverie me një shumicë parlamentare me 410 deputet nga 650 që ka Parlamenti Britanik, do të përfundohet në një situatë të tillë vetëm pas 2 vite qeverisje. Në 5 vite, faktikisht në 5 vite kemi parë 4 kryeministra të dorëhequr konservator dhe me sa duket po shkojmë drejt një kryeministi të 5 të dorëhequr në politikën britanike, është ai Keir Starmer. Dhe Britania është shquar për një traditë me qeveri stabile, me kryeministra që kanë qëndruar në pushtet shumë vite, si Tony Blair, Margaret Thatcher, kryeministra tjerë. E kuptoj, zoti Hasani, e kuptoj, kjo është sfida më e madhe politike e Starmer që nga ardhja në pushtet, por çfarë po shkon keq për ta kuptuar dhe ne që jemi në Shqipëri? Çfarë po shkon keq realisht me qeverinë e Starmer që solli gjithë zëmërim? Faktikisht Britania vinte pas në korrik të vitit 2024 kur u bën zgjedhjet parlamentare, vinte pas një periudhe të gjatë të sundimit të qeverisë konservatore dhe disa kryeministrave konservator dhe qytetarët ishin shumë të lodhën dhe jo se Partia Laboriste kishte një ofertë të jashtëzakonshme, por ishte një vot përgjithsisht proteste ndaj 14 viteve qeverisje të Partisë Konservatore. Dhe prandaj u pa një numër kaq i madh deputetësh, një fitore kaq e madhe, nuk u pasi një fitore Keir Starmer, po u pasi një protestë kundër qeverisjes së Partisë Konservatore dhe disfatat një pasnjëshme dhe problemet një pasnjëshme, luftës së brendshme, ndryrimit të qeverive, disa kryeministra të cilët ndërta ishte Liz Truss që zgjati vetëm 40 ditë dhe Partia Laboriste erdhi në pushtet me premtimin që nuk do të kemi më nga ajo luftë e brendshme, nga ndryshimi i qeverive, nga ajo lëkundje e politike që pësuan për 3 vite, të paktën 3 vitet e fundit konservatorët, dhe çfarë ndodhi? Qeveria Laboriste, Partia Laboriste, kryeministri Starmer, të paktën bëri 18 kthesa politike të projektligjeve të politikave që do të implementonte, duke i hedhur poshtë vetë politikat e veta. Dhe pra është mungesa e vizionit, akuza kryesore për Starmer. Dhe ajo që nuk mendoj se është një problem i madh me Partinë Laboriste, por është një mungesë vizioni e kryeministit dhe një mungesë karizme ose perceptimi i Keir Starmer tek qytetarët britanik. Dhe thjesht është një kryeministër i cili ka një popularitet absolutisht të madhe, minus 28 pikë. Dhe këtë është duket si kryeministri më i papëlqyer në Britani në historinë politike. Në këto momente zoti Hasani e ka humbur Partia Laboriste lidhjen me elektoratin tradicional. Partia Laboriste faktikisht me rezultat të zgjedhjeve tregon që mund të jetë jo vetëm partia e dytë, nëse zgjedhjet parlamentare bëhen nesër në Britani, rezulton që mund të dalë partia e tretë parlamentare në kushtet kur sot ka shumicën absolute dhe nuk po di ta përdor autoritetin absolut në parlamentin dhe duke një parti e çorientuar ku lufta e brendshme civile që ka shpërthyer pas rezultatit të zgjedhjeve cënon stabilitetin politik dhe ekonomik të Britanisë. Dhe ka një përpjekje të jashtëzakonshme të ministrave të qeverisë të Starmer, të drejtuesve të drejtuesve politik të Partisë Laboriste për të qetësuar zërat e brendshme të paktën 90 deputet që kërkojnë dorëheqjen e kryeministit Starmer dhe një kontest të menjëhershëm për gjetur një lider të ri, por me sa duket që kryeministri Starmer ka vendosur që ai do të qëndrojë aty dhe të qëndrojë për disa kohë derisa të jepet mundësia një kandidati të mundshëm për të kandiduar. Dhe për momentin kemi West Streetin. Dhe le të flasim zoti Hasani, të flasim vetëm pikërisht për këta kandidat. Fillimisht a rrezikon në këto momente Starmer që përveç se të humbi edhe kryeministrin, por të sfidohet edhe në drejtimin e partisë? Për të rrëzuar kryeministin Starmer, nga vetë partia duhet të ketë një propozim për kandidat për kryetar partie dhe automatikisht për kryeministër. Dhe për të marrë një propozim, një deputet duhet të jesh deputet për të marrë propozimin për kryetar partie. Deputetët e tu duhet të votojnë, të jetë paktën 81 deputet, që bie rreth 25% e deputetëve që kanë përgjithësi Partia Laboriste. Dhe West Streetin dha dorëheqjen dje si ministri i shëndetësisë për të larguar dhe përgatitur sulmin e tij ose fushatën e tij elektorale. Për mbështetjen e deputetëve për kandidim, pra.
E kuptoj, por emrat të tjerë, zoti Hasani, çfarë roli mund të luajnë për shembull Endi Burham apo Ed Miliband në këtë krizë? Ed Miliband ka qenë kryetari i partisë, ka humbur fushatën elektorale, ka dalë me një popullaritet shumë të ulët dhe nuk besoj që është kandidat potencial, thjesht është një kandidat i mundshëm. Kandidati kryesor është Andy Burnham, i cili ka qenë ministër në qeverinë e Tony Blair, ka qenë ministër në qeverinë e Gordon Brown, ka qenë në vitin 2017 që është kryetari i Bashkisë së Manchesterit, është zgjedhur 3 herë me një shumicë të jashtëzakonshme të cilësuar në zgjedhjet për kryetar Bashkinë të Manchesterit, ka bërë politika që e ka bërë Manchesterin në qytetet më të mira në Britani dhe ka popularitetin më të lartë të politikanëve laboristë dhe mundësia e tij teknike për të bërë kryeministër, kryetar partisë dhe pastaj kryeministër nëse jep dorëheqjen kërcëtarme, është shumë e madhe. Andy Burnham, edhe pse është një politikan shumë karizmatik dhe shumë ka mbështetje në publikun e gjerë në Britani, ka një problem shumë të madh. Rrallë parë do të jep dorëheqjen sekretari i Bashkisë dhe së dytë duhet të luftoj një zgjedhje në zonën lokale për të bërë deputet në Parlamentin Britanik, një deputet aktual, dje ka dhënë dorëheqjen duke lënë vendin mundësinë që Andy Burnham të kandidojë për postin e kryetarit. Ja, këtu dua të ndalemi, zoti Hasani, me gjithë këto prapaskena që ndodhin, apo rikthehen ndarjet mes krahut të majt dhe qendrës në Partinë Laboriste? Ka dy krah, Keir Starmer ka qenë një kryeministër me bindje të majta. Nga momenti që zgjedhur kryeministër e ka drejtuar partinë duke shtyr në drejtim të djathtë. Dhe politikane më influencuese ka qenë Shabana Mahmoud, e cila është ministre e brendshme në politikat e saj të egra kundër emigracionit. Është pjesa tjetër që drejtohet nga Jeremy Corbyn, ish kryetari i Partisë Laboriste, një socialist ose me ide komuniste, do thosha, dhe faktikisht ka një përplasje tani të hapur të dy rrymave të ndryshme. Dhe Andy Burnham besoj që do të jetë i vetmi kandidat që do të bashkojë Partinë Laboriste dhe mund të udhëheqë Partinë Laboriste drejt një fitore 2 të Partisë Laboriste në zgjedhjet 2019-s. E kuptoj.